Tani e disa ditë përfaqësuesi i AK Parti nga Turqia, Orhan Vardar, po qëndron në Kosovë për të kontaktuar me shtetasit turq në Kosovë lidhur me referendumin në Turqi. Ai për mikrofonin ton sot është shprehur. Këtë vit për herë të parë, shtetasit e Republikës së Turqisë që jetojnë në Kosovë dhe ata që kanë dyshtetësi mund të votojnë në konsulatën e Prizrenit. Votimi në konsulatën turke në Prizren do të mbahet me 9 prill. Çünkü ne kadar güçlü şekilde sandığa gidersek Türkiye'ye bu kadar sahip çıkmış olacağız. Biliyorsunuz bizler de Türkiye'de gönlümüz her zaman Kosova'da. Bir tarafımız her zaman bu tarafta. Buradaki Türk vatandaşlarımızın da, Türk seçmenlerimizin de daha güçlü bir şekilde sandığa gitmelerini arzu ediyoruz ve çalışmalarımızı bu yönde devam ettiriyoruz. Si një shtetas turk me priardhje shqiptare dëshiroj të përcjell përshëndetjet e presidentit Erdogan. Qëllimi i ardhjes sonë në Kosovë është referendumi që do të mbahet me 16 prill në Turqi, ndërsa në Kosovë shtetasit e Republikës së Kosovës do të votojnë me 9 prill. Ne jemi këtu për të takuar me shtetasit tonë dhe për të bashkëbiseduar rreth çështjeve në Turqi. Jemi këtu për të mësuar se çfarë janë nevojat e tyre dhe për të shkëmbyer një uri tona. Po ashtu kemi pasur takime edhe me pjesëmarrës të shoqërisë civile dhe jemi këshilluar se si mundemi më mirë të organizojmë rreth dërgimit të votuesve në pikat e votimit. Në Kosovë kemi rreth 1300 shtetas të Republikës së Turqisë me të drejtë vote, ka thënë ai. Birlikte bir takım çalışmalar yaptık. Otobüslerle gerekli ilgiyi göstereceklerini bizlere kendileri de belirttiler. Ndërkaq sipas tij, nga dëshmëria e shtetasëve turqë lidhur me referendumin është pjesëmarrja në votime është rreth 50%. Gjatë takimeve tona kemi hasur në reagime pozitive të votuesve tanë. Në këto takime ne po kërkojmë nga ata që sa më masovikisht të dalin në këto votime, sepse sa më shumë që i përgjigjem këtij referendumi, aq më zot do t'i dalim Turqisë. Kurse sa i përket mesazhit të tij, Orhan Vardar tha: "Nga këtu sërish i bëj thirrje të gjithë shtetasëve të Turqisë që të drejtohen ambasadës ose konsulatës turke për të kryer votimin e tyre." Bizim buraya gelirken belirlemiş olduğumuz bir sloganımız vardı. Bu slogan eşliğinde buralarda çalışmalar yürütüyoruz. Türkiye Türkiye'den büyüktür. Yani Türkiye sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, dünyanın dört bir tarafında bulunan Türk vatandaşlarımızla birlikte daha büyük Türkiye'yiz. Kjo është shumë e rëndësishme për Turqinë. Në veçanti në Mamush kemi pasur shumë aktivitete të shumë të ku së bashku. Me kryetarin e komunës kemi bërë organizimin e bartjes e votusëve dhe në pikat e votimit. Por në Turqi më të fuqishme për një të armë më të ndritur që t'i bëj thirje votusëve tonë që të përgjigjen me po në referendumin që do të mbahet me 9 prill në Kosovë, ka thënë Zotri Orhan Vardar.